Shumica parlamentare vazhdon të caktoj seancë të komisioneve për të debatuar me veten, pa prezencën e medjave dhe pa opozitën. Vëmëro të pëmëneja nuk mori pjes asë në seancën e komisionit për qështje të regulores, mandatit dhe imunitetit, në të cilën ishte paralemruar diskutim për zbatimin e regulores. Për shkak të masave të vendosura kunder virusit, seansën nuk mundën të ndjekin as medjat, dhe asë në faqen elektronike të kuvendit të nuk pati transmitim direkt. Vëmëro dhe pëmëneja, me gjitha të ka disa vërejtje sa i takon zbatimit të regulores, të cilat i shpalosi para medjave, kryesisht kërkojnë të mos hitjet mundësia të debatojnë për propozim ligjet. Ne kërkojmë të respektohet reguloria dhe ligje që ndoshta paracesim problem për shumicën të mos marin yllë të bashkimit e Europian që opozitat mund të diskutoj për to. Procedurat e shkurtuara në kohët e fundit është po ashtu një fenomen në kuvend. U shpre Nikola Micevski, koordinatori grupit parlamentar të VMRO dë pëmënes. Mos transmitimin e debateve në komisionet parlamentare, opozita e konsideron të qëllimshëm. Qëlimi i pushtetit është i qartë, shmangja e medjave u përshtatët se sa më pak informacione në publik nga medjate pavarura, a më mirë për shumicën. Tha Nikola Micevski, koordinatori grupit parlamentar të vëmërod të pëmënejës. Shumica parlamentare e arsueton një transmitimin e disa seancave të komisioneve parlamentare me mundësit e kufizuara teknikë. Bëjt fjalë për mundësit teknike. Ju e dini se kur transmetohet seanca plenare dhe ka transmetim direkt, mundësit teknike në kufizojnë. Nuk bëhet fjalë për asnjë një cenzur. Cenzur do të nën dhe, nëse ata nuk do të emitoheshin as pak. Ata transmitohen, vetëm jo në koreale, ale, thast Kaleska gjana Kales deputete e lësë dëmët. Që nga konstituimi, kuvendi ka funksionuar me masa kufizuese që nënkuptojnë edhe kufizimin e qasjes së medjave në punën e tijë. Deputetet kanë deklaruar se me uljen e numrit të të infektuareve do të kërkonin nga Komisioni për sëmundje në të letësojnë edhe masat mbrojtëse në protokollet e kuvendit. Nga Komisioni për sëmundje në thonë se për momentin nuk janë duke e shqyrtuar letësimin e masave në kuvend dhe askush nuk e ka kërkuar atë gjën nga autoritetet shëndetsore.